Policia e Kosovës përmes një raporti 24 orësh ka njoftuar se gjatë ditës së djeshme është arrestuar një person i gjinisë mashkullore pasi ka keqpërdorur seksualisht një femër në Ferizaj. Mësohet se e njëjta ishte e mitur nën moshën 16 vjeçare. Me urdhër të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje, njofton policia.